mundësi mi mësu se unë jam vetë pa shkollë, gruja pa shkollë. Kena, nëse ka mundësi të kosh marë, më na i mësu thmijin se nga s'pëdina. Bëve s'po në më këna punu për shka që ti viruset me nga bli flitore, me nga bli lotësat edhe flitore. Sot jë marë të një familje, për me i të rëgu si më kyqë online, si me përdur zomin dhe Viberin. Jo më rëmë Soloku, koordinatori qendrës për mësim zonjën, kuadrë të organizatës Balkan Sunflowers Kosova. Për shkak pandemis, na kemi ndërprej aktivitetet e tona në qendër, mirë po kërkesa e modhe e prindve dhe mësim zonjësve për t'ju ndihmuar fëmijëve, na ka obligu që na të doli në familje dhe t'ju ndihmojmë. Si sfida e por që ka qenë, që nuk kanë ditë me përdur rrjetet sociale, sfida e dytë kanë qenë, që është që nuk kanë materiale shkollore dhe sfida e tretë është që prindë nuk po kanë mundësi t'ju ndihmojnë sepse një pjesë e madhe prindëve janë të pashkollum dhe fëmija po kanë nevojë që dikush t'ju ndihmojë. So që janë këna? Ka desh në Petko. Petko, onda tu stud... desh, a menë si menë për panqë? Dobro. Kje, na që Da, научимо ни да овно, било. Што кога да научимо? Да. Да. Напиши ми нешто што ти мало овде на цесту. Да. Данас ќе му да радиме сабијање одузиме. Прво, да напишете With your financial support, we ensure that tutors are modestly compensated and that our learning center's children can connect to their teachers and this important supplemental support. Thank you.